Në mbledhjen e sotme të Këshillit të Ministrave, një nga vendimet e marra ishte edhe vendimi për të vijuar kontributin e forcave të armatosura të Republikës Shqipërisë në misionin e NATO-s në kamp Adazin Letoni. Bëhet fjalë për një togë prej 21 efektivësh të forcave të armatosura. Në fakt nuk është hera e parë, nuk fillon sot. Ky kontribut ka filluar në vitin 2017 dhe deri tani ne kemi dërguar aty rreth 200 efektiv. Ja vlen të theksohet që Letonia është një vend baltik në veri lindje të aleancës sonë, pra të NATO-s, dhe si e tillë prezenca aty, pra misioni, si quhet në gjuhën e NATO-s, i prezencës të përparuar, ka për synim përballimin e rrezikut që mund t'i vijë aleancës nga vendet e lindjes, por e veçanta e këtij kontributi është sepse ne kontribuojmë atje jo thjesht me efektiv, me forca njerëzore, por me një specialitet i cili edhe në hapësirën e NATO-s është një specialitet i cilësuar nish. Bëhet fjalë për neutralizimin e municioneve të paplasura dhe ne jemi fokusuar ndër të tjera edhe në këtë nish specialitet për të qenë të domosdoshëm, të nevojshëm në kontributin e NATO-s në këtë pjesë. Ideja është që si vend i vogël të japim një kontribut, pse jo, edhe të pasvendësueshëm brenda aleancës. Nuk ka pse kontributet tona të jenë proporcionale në raport me numrin e popullsisë. Në rast se ne fokusohemi dhe specializohemi më shumë mbase edhe se vendet tjera më të zhvilluara se ne, atëherë ne japim një kontribut të çmuar brenda aleancës së NATO-s. I tillë është ky specialiteti që quhet ndryshe EOD apo neutralizimi i municioneve të paplasura. Jemi duke investuar veç të tjerash, përveç modernizimit forcave të armatosura, edhe në dije. Pra duam që forcat tona të armatosura të spikatin edhe në dije, sidomos në aftësimin për përdorimin e teknologjive të reja. Mbrojtja kibernetike është një tokë fjalësh gjithnjë dhe më i përditshëm, le të themi, në jo vetëm në hapësirën e NATO-s, por edhe në çështjet e sigurisë në përgjithësi, në botën ushtarake, po dhe në botën civile. Ndaj dhe në këtë kuadër, po investojmë, si që kemi ndarë me ju dhe më parë, tek rimodelimi, ristrukturimi i institucionit arsimor më të rëndësishëm sa i përket forcave të armatosura, që është Akademia e Forcave të Armatosura. Jemi duke bashkëpunuar me partnerët më të mirë në botë, me partnerin tonë strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës, me kryeministrin, si që keni ndjekur, kemi patur një vizit të zgjeruar në Akademinë West Point në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe duam të sjellim atë model këtu, jo vetëm modelin, por në fakt edhe kontributin dhe bashkëpunimin që nga kurikulat edhe deri tek stafet akademike nga kjo akademi ku duhet ta them jemi pritur shumë mirë dhe çështja e akademisë sonë është ngritur në nivelin më të lartë politik të mundshëm. Një informacion tjetër që po shfrytëzoj rastin për ta ndarë shumë shkurt është edhe rritja interesimit të rinjve tanë dhe të rejave për të studuar pranë Akademisë Forcave të Armatosura. Për 60 vende të reja në 3 degë bachelori që ne hapëm këtë vit, ne kemi patur 1000 aplikime. Sot që flasim, që në fazën e parë të regjistrimeve, sepse regjistrimi në Akademinë Forcave të Armatosura nuk bëhet vetëm me aplikim, duhet finanshtrohesh dhe disa testeve fizike, shëndetësore, psikologjike, edhe të logjikës, të inteligjencës, që në fazën e parë të regjistrimeve ne kemi plotësuar të gjitha vendet tona. Kemi dhe projekte shumë interesante që nuk po i shteroj tani, por do t'i sjell pranë publikut për një kampus të Akademisë së Forcave të Armatosura, i cili është shumë ambicios, por besoj me mbështetjen dhe vullnetin politik të kryeministrit veçanërisht, por edhe të partnerëve tan, do t'ja dalim ta lëm si le të themi se një kontribut shumë të çmuar për edukimin në përgjithësi, por veçanërisht për edukimin në fushën e shkencave ushtarake. Nëse ka ndonjë pyetje, faleminderit.